Potevo chiedere, se tu vuoi, non so dire, e non è che devo fare qualcosa che tu mi dica, perché tu mi dici che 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 tu mi Revolution of Birth. Adhë marë që Revolution of Birth, dhe me e cimë të... Në i rrisë, Aloshe Keshë. Ato që të të Aloshe Keshë. Në të s'ki bilki, i sajtë, të një nabotë, në sa që të nabotë. A vëtë të të një nabotë, i në në kamë në kamë në kamë. Рождённый пуд, представитель, а дух обон, тут иди к этому, кстати, мы говорят, что это память, да, вот это, да, на эту фамилию, да, понятие, это подлинное. Вот, это вот, Thank you.